Ministria i jashtë me Olta Gjaçka ka zhvilluar këtë të hënë një takim me homologun e saj grek Nikos Dendias, ku janë ndalur në çështje me interes për dy shtetet, si abrogimi i ligjit të luftës, zgjidhja e kufive detar, por edhe njohjen e pensioneve për qytetarët shqiptar që jetojnë e punojnë në shtetin fqinj. Ministri grek tha se shumë shpejt do të nisin procedurat për abrogimin e ligjit luftës dhe diskutimet për pensionet e shqiptarve. Keni shumë të drejtë, zonja ministre, se marrëdhëniet tona janë zhvilluar shumë mirë, madje edhe abrogimi i ligjit për ligjin e luftës është diçka që duhet të shkëputemi dhe kuptoj gjithashtu shumë mirë çështjen e pensioneve. Është shumë e rëndësishme që ne ram dakord që të diskutojmë dhe të ti vendosim në një itinerar zgjidhjesh këto çështje që merren me shumë njerëz që kanë kontribuar në ekonominë tonë reciproke. Ministria e jashtme Olta Gjaçka nënvizoi se ekziston vullneti i mirë për zgjidhjen e ligjit luftës dhe çështjen e pronave të çamëve. Sot ram dakord që ne me vullnet të përbashkët të punojmë bashkërisht për të adresuar të gjitha problemet që ende duhen zgjidhur dhe që janë interes të dy vendeve tona, por mos parin interes të qytetarëve tanë. Pjesë e diskutimeve ishte dhe komuniteti i qytetarëve tanë në Greqi, me mbi 600.000 shqiptarë që punojnë edhe kontribuojnë atje duke qënë komuniteti më i madh i të huajve, vlerësuam integrimin e tyre në shoqërinë greke, por diskutuam edhe mbi adresimin e çështjeve që lidhen me mbrojtjen sociale, me sigurimet shoqërore, me mësimin e gjuhës shqipe dhe çështje tjera që lehtësojnë lëvizjen edhe jetën e shtetasve shqiptar në Greqi. Gjaçka ka falenderuar pas takimit homologun e saj për mbështetjen e dhënë nga Greqia në procesin e çeljes së negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian.